Qytetet më të jetueshme. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kushtet e jetesës së qyteteteve në të gjithë botën janë rikuperuar plotësisht nga ajo çfarë shkaktoi pandemia e COVID-19. Këto janë të dhënat që lexohen në indeksin më të fundit të EU, njësia e inteligjencës të The Economist. The Economist, në studimin e ti, ka vlerësuar kushtet e jetesës në 173 qytete duke analizuar 5 kategorit të ndryshme si 1. Stabilitetin, 2. Kujdesin shëndetësor, 3. Kulturën e mjedisin, 4. Arsimin dhe 5. Infrastrukturën. Qytetet në rajonin e Azi Paqësorit janë ato që kanë rezultuar me rimëkëmbjen më të madhe. Indeksi sugjeron gjithashtu se jeta në qytete gjatë këtyre 15 viteve të fundit është më e mirë se në çdo kohë. Vienna, me ndërthurjen e saj të shkëlqyer me stabilitetit, kulturës, argëtimit dhe infrastrukturës së besueshme, kryeson renditjen për 5 vite radhazi. Copenhagen, një qytet me madhësi të ngjashme dhe me të njëjtat karakteristika, është i dyti. Në vendin e tretë gjejmë Melbourne, një qytet në krye të renditjes edhe në të kaluarën. Në total, qytetet që kryesojnë listën e 173 qyteteve të marra në konsiderat nga studimi, janë të përmasave të vogla ose mesatare dhe shumica janë qytete të vendeve të pasura. Qytetet e mëdha me nivele të larta kriminaliteti, mbi popullimi apo densitet të lartë të popullsisë priren të rezultojnë më dobët. Londra renditet 12 vende më poshtë nga një vit më parë duke u pozicionuar në vendin e 46 dhe New York ka zbritur 10 vende më poshtë duke u renditur në vendin e 69. Ellington dhe Auckland janë ngjitur respektivisht me 35 dhe 25 vende krahasuar me një vit më parë, Hanoi është ngritur me 20 dhe Kuala Lumpur ka kapërcyer 19 pozicione, edhe pse nuk është në top listë. Përmirësimet pas pandemisë në rezultatet që lidhen me arsimin dhe kujdesin shëndetësor gjithashtu edhe në të gjithë Azinë, Afrikën dhe Lindjen e Mesme ishin arsyet kryesore për rritjen e standardeve të jetesës këtë vit. Në fund të tabelës së të dhënave është i pozicionuar Damasku, qyteti më pak i jetueshëm në indeks për më shumë se një dekadë. Tripoli është vetëm një pozicion më lartë, megjithse rezultati i tij është gati 10 pikë më i lartë se kryeqyteti i Sirisë i shkatëruar nga lufta. Kievi, me gjithë përpjekjet e tij për të mbrojtur nga lufta, figuron gjithashtu në 10-shën e fundit. Ai u përjashtua nga indeksi i vitit 2022 sepse Rusia pushtoi Ukrainën ndërkohë që po mblidheshin të dhënat. Rezultati i tanishëm lidhur me infrastrukturën është 23, 2 nga 100, më i ulti në indeks dhe kjo për shkak të bombave ruse. Nga 5 kategoritë e mbuluara nga sondazhi i EU-s, vetëm rezultatet që lidhen me stabilitetin kanë rënë mesatarisht për vitin 2023. Rezultatet e stabilitetit në shumë qytete të Europës lindore, të cilat ranë në vitin 2022 sepse janë afër Ukrainës, këtë vit figurojnë më të rritura, por përkeqësimi për këtë kategori rezulton diku tjetër. Punëtorët në grevë në Greqi, protestat e pensioneve në Francë dhe përleshjet vdekjeprurëse në Izrael dhe Peru ulën rezultatet në ato vende. Inflacioni mund të çojë në rënje të mëtejshme të rezultateve të stabilitetit dhe kështu të dëmtojë rezultatet e përgjithshme të jetesës në shumë pjesë të botës gjatë vitit të ardhshëm.